Donald Veshaj dhe Romeo Veshaj, të njohur ndryshe si binjakët, kam pa dyshim një lidhje shumë të afërt me njëri tjetrin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Këto e kanë treguar për faktin e vetëm se kanë qenë të pandar në çdo dalje televizive, në çdo emision që ato të dy kanë moderuar dhe qenë së bashku. Donaldi mori përsipër rrezikun të ishte larg vëllait të tij, larg gjysmës së tij më të mirë, duke shkuar në Big Brother VIP dhe kështu binjakët të ndaheshin. Por momenti i takimit të tyre ka qenë mjaft emocionues, pasi ato në moment që kanë parë njëri tjetrin, kanë qarme të madhe saqë kanë përlodhur të gjithë publikun. Lidhja e fortë që ata të dy kanë me njëri tjetrin padyshim që kanë prekur të gjithë ata që kanë motra dhe vëllezër dhe janë mjaft të lidhur me ta. Por shprehje të tilla janë bërë virale në rrjetet sociale nga momenti kur ato të dy janë takuar. Rruga më bëri burr, vëllai më bëri ujë, ka qenë shprehja e cila ditët e sotshme komentohet dhe shpërndahet kudo në rrjetet sociale, duke u referuar Romeos dhe Donaldit.